Mimbroma, mimbroma, mirë se keni ardhur në zërin e popullit në tjetër episod të vetmit program që thot vetëm të vërtetën, vetëm në ekranin e RDSH 1HD. Do të nisë programin me një urim, jo vetëm për televizionin publik, po edhe për gjithë ju që na ndiqni. 62 vite u bën dje që televizioni publik shqiptar transmeton në Shqipëri. Është datë e rëndësishme, është ngjarje e rëndësishme, sepse është ishte një hap më tej drejt zhvillimit të gjithë shoqërisë sonë. Kështu që gëzuar të gjithëve. Do të nisim pa humbur kohë me gazetat në pjesën e parë, më pas një pushim të shkurtër këshillash për blerje dhe më tej pjesa e dytë më rëndësishme e programit, ajo ku zgjidhen të gjithë hallet tuaja. Kur telefononi këtu, do të kemi edhe patjetër ekspertin në studio. Fillojmë ndërkohë me shtypin pa humbur kohë, gazeta e parë, gazeta Panorama. Në krye, shqipojnë në det, ideja e re e kryeministrit për të treguar se nuk jemi as pak mbrapa vendeve më të zhvilluara dhe më të pasura në botë. A pika mua o kryeministri, nisëm direkt me këtë. Uf, ishte në një takim të transmetuar sigurisht në Facebook. Rama me kryetarin e bashkisë së Durrësit, një zotëri që nuk e njoh dhe dy vajza dhe po flisnin për plazhin e Durrësit. E di që duket si Barcelet, po nuk është kështu, se numërova atë të. Në fund të bisedës, mbasi dha ato porosit për mënyrën se si duhet bëhet puna, hodhi edhe një shashk Rama, këtë shashk. Ta bëjmë një ndërhyrje në det siç është palma ose siç kanë bërë më të tjerë, por ta bëjmë një shqiponi në det që të jetë zonë turistike, po duhet ta gjejmë një pikë dhe ta përgatisim. Nuk po merren fare me batutën e shqiponjës dhe prishjen e saj rreth rrullimit shqiponjës, ishte shumë e shëmtuar për Ramën, u hoq pa ceremoni, kush e di ku ka përfunduar. Po duhet merren me një gjë tjetër. Kur u pyet për teatrin e ri kombëtar, Rama tha se arsye pse nuk është ndërtuar ende, është lufta, agresioni rus në Ukrainë dhe kriza dhe rritja e çmimeve sidomos në ndërtim. Tani ama në Durrës krizë nuk ka. Dhe që mos mbetet Durrësi prapa Vlorës, do bëjmë një shqiponjë në det. Tekstualisht do edhi më rërë në det, të bëjmë si Dubai. Nuk flasme, nuk kam që të thëmë. Mëtej, nga 1 maj, çdo shërbimi administratës do të bëhet online dhe askush nuk do të vuaj me pritjet e gjata dhe kërkesat e bakshishit. Jemi të 17-et në gjithë botën për shërbimet numerike, ose online, ose shërbimet linjë. Ofrojmë nga të gjitha dhe nga nesër do të ofrojmë edhe më shumë. Dhe tani, do të them diçka që mbasi do t'ju abis. Iniciativa e kalimit të shërbimeve në internet është për të duar trokitur. Edhe them, realisht e them vërtet. Sepse do të kursehet kohë, do të kursehen para. Jo vetëm për ata që jetojnë në rrethet të largëta dhe për një copë letër bënin orë të tëra rrugë dhe pastaj prisin me orë të tëra në radhë dhe pastaj do të jepin një lekë në dorë. Edhe për ata që jetojnë në Tiranë apo qytetet e mëdha do të jetë e njëjta lehtësi. Ama një problem e shoh në këtë mohabet. Interneti tek ne ka ardhur kështu si padashje në të njëjtën kohë me të gjithë botën. Okej. Mbase jo në të njëjtën kohë fare, pak më vonë, por e kuptoni çfarë duhet të them. Autodidakt ishim të gjithë me internetin. Tani, një pjesë dërmuese e njerëzve që do të kenë nevojë për shërbimet online, do të jenë ata të moshës tretë. Jo për gjë, po vetëm ata po ngelin në Shqipëri. E tani, nuk po i drejtohem qeverisë, se do fillojë të janë nxit prapë qeverisë. Po i drejtohem juve. Nëse ju sos durime me prindrit apo gjyshrit që kërkojnë ndihmë për të përdorur e-Albanian, merrni frymë thellë, numëroni deri në 10. Mos harroni që ata njerëz janë ata që tek cilët ju kërkoni ndihmë, dhe që ndihmonin juve dhe ju kanë mësuar të përdorni çdo gjë, nga luga dhe piruni deri te oturaku dhe tualeti. Kështu që durim. E di që duket si postim për Facebook, po duhet të thënë se shpeshherë harrojmë bazat në kërkim të gjërave madhore. Por këto janë bazat, janë shumë të rëndësishme. Më tej, me gjishim të bazat, bazikët dhe poetët. Kryeministri qetëson alterimin e deputetëve të opozitës gjatë përpjekjes për të kthyer parlamentin në një organ më simdhënës. Për te retorikës e zakonshme parlamentare, Rama shprehu edhe mendje hapsinë ose zemërgjërsinë e tij, nëse dikush e quan budolla. Për mua, nëse dikush më thot budalla, s'kam asnjë problem. Është një opinion. Kthehemi te retorika tani. Incidenti i të ejtës, nisi me fjalën e Ramës për të shpjeguar butrintin. Do e prekim më vonë temën e butrintit. Dhe u përmendi opozitarëve fjalë si budalla, budallëk, kope me budallë e një të tjerë, për 13 herë për të qenë saktë se i numëroi Ali Bej. Domethënë Rama fliste, Ali Bej thashë 1, 2, 3. Ndihet konkurenca nga seriali tashmë më i ndjekur nga të gjithë shqiptarët dhe PD-ja. Dhe si një producent shumë i mirë, Rama përpiqet që të ndroj kurs me serialin e dytë më ndjekur nga shqiptarët, ishte në kryen fillim The Parliament, sezonin 101. Pati sukses në fakt, jo vetëm me leksionin e gjuhës shqipe për opozitarët, por edhe me reagimin e publikut nëpërmjet memeve dhe lajmeve në portale.
Thelbësisht çfarë ndodh? Rama proteston Alibeje. Do të kuptoj, a është ai në gjendje që të mbaj gjallë atë që Rama ka shumë për zemër, pra debati nuk u vend. Deri tani Ledi ka treguar me tone të ulta se zotron fa logjike brenda vetes, por megjithatë është ende larg niveleve të kërkuara në këtë rang profesionaliteti aktrimi. Megjithatë, shpresa vdes e fundit, ama Ledi i dashur në fund, edhe shpresa vdes. Kaq për gazetën Panorama, kalojmë në titull kryesor të gazetës Shqup. 3.000 spartanët mblidhen online firmat e atyre që duan të shpallin non grata ambasadore në SBA-ve Gjuri Kim. Titulli gjetur shumë mirë. 3.000 spartanët. Peticioni është hedhur online nga Ylli Manjani, një tjetër luminar i mendimit të lirë që kërkon me do e mos largimin e ambasadores nga vendi, se po ndryshon shumë në punët e shqiptarëve. Berisha e pas kërkish firmosur peticionin, dhe tani po mblidhet populli i rithemelimit demokrat që të shporin Jenkin që të mbaj duart larg nga Vietnami. Nga ana tjetër, një zyre pafuqishme, por nga këto që janë kështu kot fare, quhet Departamenti Amerikan i Shtetit, ka përsëritur se qëndrimet ambasadores nuk janë personale, por vendimi zyrtar i Washingtonit. Por Saliu nuk e beson, as Yzi nuk e beson, as 3.000 spartanët nuk e besojnë, madje as ne nuk e besojmë. Nuk mund të besojmë se sa larg po shkon Berisha me fluturimet e tij pindarike dhe sa gjatë po e lejojnë të lomotis komplotet amerikano-sorosiane kundër tij. Ndërkohë do ishte shumë bukur sikur peticioni online shkojnë në vendet ta firmoste dhe ambasadorja për vetën e saj, kështu kot për qef. Imagjinoni çfarë ndodh. Spektakël. Më tej, censurë në qeveri gjatë një deklarate të një deputete të Partisë Demokratike sapo u prek tema delikate e Butrintit, qeveria pret energjinë elektrike. Do e këtë shkruar Saliu këtë se më kam në citë. Qa ndodhi? Ditën e martë, Dina Zhupa, në një mua betë për shtypë që o bëndë me mediat, po kritikon të qeverinë dhe sa po përmëndi Butrintin, ndodhi gjëma, shini gjëma. Sepse Ministria e Financave merte të gjithë të ardhurat e Butrintit dhe pastaj i rialokonte me buxhetin ja dhe qeveria që... Faleminderit. Censur, censur, pika mua, censur, po pastaj, o Sali, po jemi në krizë, më buri dhe jo, jemi në krizë. Po është ditmo dhe nuk duhen mbajtur ndezur drita, se kushton shumë energjia, edhe është të shpërju thatësire në vënd. Si redhe oj, qeveria jep shëmbullin e parë të vetja, që ja heq vetës dritat në fillim, ju thoni censur, po jemi në krizë, o Sali, jemi në krizë, hëtë është. Mëte, trathia nga jashtë, si u refuzua ftesa zemërgjëre Berishës nga Patozi dhe pse kryetari një pseudopartie të djathtë nuk bashkohet me Partinë Demokratike? Sepse, fillem. E para punës të dashtun gazetar të Shqupit, Berisha nuk është më PD-ja. Pastaj, Berisha është non grata. Pastaj, Patozi kështë të punë. Lajmi e gjenë në gjenezën në përmëndjen që i bëri ish figurave, ish të vjetërve të PD-s, ish kryetari i ri Berisha. E para që e pranoi me vrull ftesën ishte Josefina Topalli, e cila për hatër të vërtetës e kishte dhënë dorëheqje nga partia që formoi vetë pasi u largua nga APD-ja. Bari pra, po bën gati rikthimin e familjes së vjetër në serialin më të ndjekur nga të gjithë shqiptarët, The PD-ja. Do ketë hatërmbetje, intriga, gënjeshtra, thika pas shpine, përmendje rastësore të Lulbashës, akuza ndaj Gazbardhit, arrestime mbase. Ndërkohë, si çdo serial që respektohet, po realizon edhe episode lokale me zgjedhje në përbashki nga rithemelimi, që nuk është asgjë tjetër verse përgatitja për ringritjen e një partie të re, përgritjen e një partie të re me burimet e partisë së vjetër. Që kur të ndahet shapi nga shqupi, nga sheqeri, të formohet PPD, apo Partia e Punës Demokrate. Mos humni asnjë minutë të serialit The PD-ja. Megjithse edhe të doni ju nuk humbisni dot gjë se nuk e lëm ne të medias, nga që nuk kemi çfarë të mbushim ditën edhe merrem me Berish. Çau. Kaq edhe për gazetën Shqup. Kalojmë faqen e parë të titullit kryesor të gazetës. Prita. Të tregojmë cilët jemi. Kryeministri bullgar i kërkon popullit të tij të dhurojë rrogën e një muaji në mbështetje të Ukrainës. Është e thjeshtë të postojmë në Facebook në mbështetje të Ukrainës. Është e vështirë, tha Kiril Petkov, kryeministri bullgar, pra, të heqim dorë nga paga një muaj dhe të dhurojmë për të ndihmuar këtë kauz. Vetë ai e ka bërë këtë gest, madje që shihni është publikimi i të dhënave bankare për të gjithë ata që duan të ndjekin gestin e kryeministrit. Pa mërti, pati, pa! E, pa problem rrogën e një muaj, se kush e di sa tendera ke dhënë antes, sa lekë e marë. Normal që duken morra lekët që merë nga paga një muaj. Apo jeni bëje ju, nuk funksionon.
Nes, mos jep ide amano bur, mos jepni ide se fillon ky hyni pastaj thot se çemi ne, më kesë bulgarët ne, po rapa e urdhër pastaj se gjëra me dëshirë nuk bëhen këtu. Nes, o Kiril, o Petkov. Ty zotit i shtoft vëlla, pa aman mos na fut në çorsokakë të tilla. Gjeste dhe bëmirësis pastaj, a duhet të mbetë anonime, ka nevojë të thuash. Kaq shumë e thjesht. Motet dhe gazeta Prida, asnjë lëshim. Ish zëvendës kryeministri Braçe nuk lë pa kritikuar qeverinë dhe ngadalsinë në reagim për vaditjen dhe naftën e fermerëve. Të hënën në mëngjes. Erioni nxori një video mesazh, i adresua, nuk dihet se kujt i adresua, Frida Krivcës, dhe hodhi të tjera akuza për mungesën e naftës, për pompat e ujitjes dhe korrjen me autokombajna në Divjak ose në qytetin me mungesën më të madhe të fantazisë në Shqipëri. Pse? Në Divjak janë 7 çerma. 7 fshatra të ndryshëm, 7, që kanë qermën për para. Nuk e besoni, se kam bërë prova gjithë javën, që ti mbajmë. Atëherë, qermë sipërme, qermë poshtme, qermë pasha, qermë proshk, qermë shkumbin, qermë qiflik dhe qermë sektor, 7. 7. Bëjmë edhe një qorë berionet dhe jemi në regull nese, se nuk ishte lajmi. Lajmi është që nuk i ndajet kritikave Braçe, dhe për të qënë edhe më goditës ndaj kolegve socialist, Frida Krivcës, edhe më bindës në popull, ka bërë edhe shikimin e motit në zonë. Kujdes, jo para shikimin, ka bërë shikimin e motit. Dhe. Shiheni motin, 26 gradë sot. Tokat në gjithë në zëqen janë të fara. Nuk ka rënë shi. Dakord bashk? Po më e bukur, e dini kush më e bukur? Më e bukur është Braçe ka të drejtë. Po ka shumë të drejtë. Fund gazetës Prita. Deri në 2030-ën pritet mungesë e theksuar e punonjësve në treg dhe nuk është prekur vetëm Shqipëria, por e gjithë rajoni. Kishte të drejtë Rama kur thoshte punë ka, po nuk ka profesionist, pasi do vinë me fjalë të Ramës, nuk e dëgjoni ju. Raporti parashikon ditë të zeza për rajonin, pra jo vetëm për ne, po edhe për Maqedoninë e Veriut, për Malezi dhe për Kosovën. Do ketë kërkes për të punësuar të gjithë niveleve, do për të punësuar njerëz nga të gjithë nivelet, nga më i ulti deri te më i larti, por nuk do ketë kusht të përgjigjet për këtë kërkesë se po ikim të gjithë. E bani mend dy javë më parë, ju thash që më shumë se një shqiptar në ditë largohet nga vendi. Ju kujtohet? Këtë jam pasuar. Por mos u alarmoni, qeveria mendon për ne e ka marr masat. Dhe ka marrë me kohë, dhe ka bërë thirrjen e saj për të punësuar punëtor nga Bangladeshi. Tani, me luftrat në botë, do të vinë edhe nga Ukraina, patjetër, madje edhe nga lindja e mesme. Shpjegimi në fund është i thjeshtë. Siç thoshte edhe Mira Rakacolli, Gjermania për shembull i merr mjekët nga ne sepse të sajt ikin në Amerikë ose në Zvicër. Tanët ikin në Gjermani. Ata nga Bangladeshi vinë këtu. Në Bangladesh shkojnë kazakët. E kështu me radhë. Kështu që nëse bëni durim dhe keni jetë mjaftueshëm, do shohim ditën që amerikanët do vinë të punojnë këtu, se nuk do rrinë dot më në Amerikë, nga që do jenë pushtuar nga shqiptarët. E kupton? Atëherë mbase Shqipëria do të bëhet. Po jo nga ne, nga Amerika. Kaq dhe për gazetën Prita, shkojmë në fund në titull kryesor të gazetës. Pema. Pa durimi presidentit, Meta do të shpallë kandidaturën për kryetar bashkie në Tiranë, sepse zgjedhjet e përgjithshme janë shumë largë. E lokalet janë pas kthesës. Patjetër, i ka hyrë në qef puna e Leli Erit Likës, sidomos që kur po mendon të dalë me biçikletë në rrugët e Tiranës. Mendoni sa bukur do të ishte Meta kryetar bashkie. Mendoni një moment, çdo gjë në Tiranë do ishte mbuluar me ar. Pemët nga liçeni, mbuluar me ar. Kullat gjigande që bën hije kishave dhe xhamive, mbuluar me ar. Sheshi Skënderbej mbuluar me ar. Nëse e krijuat ditën. Spekulim bëhet ky lajm për momentin se nuk është vërtetuar, thjesht ka dalë nga goja një prej mendimtarëve të mëdhenj të paneleve opinionistike dhe analitike të televizioneve të Tiranës, por nuk na tha që nuk na tha sloganin e fushatës si do e kishte Meta, apo imagjinoni pak Ilir Meta, një flori për në bashki. Perl. Ju, do e votoja direkt. Mëtej, crossover, kërkesat e publikut çuan në bashkimin e dy serialeve më të ndjekur nga të gjithë shqiptarët dhe eksperjenca ishte e paharrueshme. Para se t'ju tregoj trailerin e radhës, crossover është një term teknik në anglisht që përshkruan përshkruan kryqëzimin e dy serialeve televizive në këtë rast me momente kyçe që ngazëllojnë ndjekësit gjithandej. Kësaj radhe crossoveri është midis The Parliament dhe The PD-ja. Ja, nuk ka nevojë për shumë koment, ndaj ju ftoj të ndiqni pamjet ekskluzive. Zoti Petro, mos përfitoni që ndodhen në atë karrige po kokosisht. Po jo tani se ke 3 orë tani po na mban fjalim këtu se për çfarë ne ku. Zonja ministre, fjala për ju. Absolutisht ajo nuk jeni. Zonja ministre, fjala për ju. Pas një prezantim. Nuk kalon. Zoti Petro, po
Si, a ka mundësi të mbash vetë vetën? Rikujtoni që ju keni dhe një butrint. Në... Zonë, akuza, agresivitet, ofendime, deputetet. E qarë doli më shumë nga një serial, më qarë doli më shumë ku ka më bugur, më jeni të rezirë. Në fund, fare, fare! Ndryshon Lëvizja nga 1 maj rruga e Rinës si do të bëhet me një sens kalimi dhe uthtarët që uthtarët të mos mbasin fluturimet e tyre. RSH-ja e ka thënë këtë, e thotë se pas heqjeve të kufizimeve të kogripit, fluksi i fluturimeve është rritur ndjeshëm dhe nga nesër, 1 maj pra, për të shpëtuar trafikut nëse do të shkosh në Rinës e ke më thjesht sepse Lëvizja nga Tirana drejt aeroportit të Krujës, po, aeroporti i Krujës, se Rinasi është mbas tabelës Kruj. Që që Tirana mbetet i vetmi kryeqytet në botë pa aeroport, për nesër mbet tjetër këtu. Lëvizja pra do të bëhet me një sens kalimi. Dhe kur të kthesh nga Rinasi, do kalosh nga Vora, ose ajo që quhet rruga e vjetër, ose nga Kamza, nga ajo që quhet Bulevardi Blu. Lehtësimin e masave e falenderojnë jo vetëm udhëtarët turistik që shkojnë jashtë vendit, por edhe udhëtarët emigrantistik që ikin nga vendi dhe nuk do të kthehen më kurrë, me një falënderim ndaj RSH-s në përgjithësi dhe në veçantë ndaj politikës dhe qeverisë. Që u mundëson të ikin një orë më parë nga Shqipëria. Ndjekim një material tani që na tregon këtë gëzim dhe këtë lumturi. E arruam lajmin tani, ëh, se pam Kotele dhe Lepuj të lezetshëm, e bojë se më bukur, bukur. Kaq edhe për gazetën Pema, kaq edhe për titullin kryesor të shtypit të shkruar, kaq edhe për pjesën e parë të zërit të popullit. Pushimi i shkurtër këshillash për blerje, pas pak pjesa e dytë me ekspertin për të zgjidhur të gjithë hallet tuaja. Qëndroni me ne. Jemi kthyer në studio mbas këshillave për blerje në pjesën e dytë të zërit të popullit, në pjesën më të rëndësishme të programit, atë ku të gjithë ju do dërgoni nëpërmjet zërit tuaj ankesat, problemet, shqetësimet tuaja që të zgjidhen në këtë studio sigurisht jo nga unë, por nga më i madhi ekspert i të gjitha halleve të shqiptarëve që është sërish edhe këtë shtunë me ne në studio me mbrëmje zoti ekspert. Mirëmbrëmje Ardit, mirëmbrëmje. Një kënaqësi e jashtëzakonshme. Që jeni zoti ekspert. Para se të nisim me shikuesit që po presin në linjë, si gjithmonë në njëtë janë thuese të gjitha të zëna. Sigurisht, po. Me erdi keq të mos ju shihja ditën e premte, pra dje, në datë 29, në 62 vjetorin e transmitimit partë të RTS-s. Unë vazhdoj akoma me atë muajin e Ramazanit. Jo, jo Ramazani, të vëshëja. A, dokument, për... Shpërmëndi Ramazano i shkët. Si. Dokumentat për atë ekspozitën aty ja dërgova unë si ekspert. A, ato foto të protokollit të vjetra... Janë të gjithë të ekspertve, shokve të mi, kemi grumbulluar dhe ju i hapëm aty. Të falenderoj, nuk e dija. Të falenderoj, shumë interesante, besoj ka qënë punë voluminoze. Pa, sigurisht. Gjitha ato materiali, arkivi... Nuk po flasë shumë, se jatë në sekrete, kuptonë. Ndërkohë, Ramazani mbaron nesër. Po, sigurisht. Ne vazhdojmë javën tjetër do kemi do kemi të reja, po sekretet nuk tregohen. E kuptoj, nuk tregohen. Sekretet timore nuk diskutohet. Sigurisht. Mirë. Nisim po më burkohë me telefonatat, tani presim telefonatën e parë në studio. Alo, më mbrëma, dhe mirë se erdhët në studio. Hajt. Mirë jeshte të gjithëve. Ga durja. Po të shiku jemi ga dure, ka ke qenë. A, pse prapër teoria lapsit freudian, mirë brënda ka qenë brënda, mirë jashtë. Mirë brënda, mirë jashtë, është dorë me një, është pak shmak, është... O, ekstriso, o persistent. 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 Impotent. Mosë nga të rovë, është parlamenti, parlament. Zoj, lapsus e shkëtë, ka i të ma. Zoj, më mbrëma, më thoni, pse telefononi, më thoni fillim, se e nisët me mirë jashtë ta telefonatët, se kuptohë. Po se ngellum për jashtë, tëri, ngellum për jashtë. Për jashtë? Të kurizi, krye trompisti për vizit ke ne, nuk i në hë ala brena. Krye ministri. Elektrisist. Krye ministri. Karikaturist. Rama. Pa që e po Rama, pra e. Po erdi të ju, ku erdi Rama, nuk e di? Sikure, këtu kila gja prana dhe shpia të reja pas përmetit. Jo, përmet, tërmetit, mojzojnë, përmetit është qytetë. Edhe tërmeti me qytetë
Rina Boni. Mirë, mirë, dakord, është pa mundur të fitosh argumentin me këtë. Kjo ndërtohet dhe është e pikë. Nuk ke shanse, nuk kam shanse fare për këtë. Pra, kryeministri erdhi te lagja juaj për të dhënë Chelsea dhe apartamenteve të reja. Ashtu është. Po, po. Erdhi dhe pritëmni me këngën e mi valli. Okej. Nuk më pije mua ti. Në fakt, jo, këtë e pash zonjë, jo, si material, por nuk ju pash juve. Edhe unë se pash. Si rejo! Po ja, një sekund, nëse më ndjek regjia, ju lutem, edhe njëra të videon me vizitën e kryeministrit që dha ato shpit, e kuptoni për këtë pëthën. Fjala. Ku jeni këtu ju zonjë, se nuk... nuk... Ajo e ty pra. A, ajo që puth dorën, ajo... Ti që arion, ti to, ajo usë të gjysha ime, unë isa të gjiru videon. A, po përma, nga da mërë dhe shumë, që ti më ku të gjiru videon. Nese, mirë, si shkoj dita me kryeministrin? A, sa dite bukur, Andrito, sa dite bukur. Zonjë, mos e mbaja qafër telefonin me gojë, lërgojnë që këse në bezdisës. Dite bukur, po, vazhdoj. Nuk kam arru akoma. Se s'ka marrua koma, nga e, po ishte të rëhënë në vizita, s'ka marrua. Po, po, se si përfundim, Rama erdi, po, arovi të në thoshtë dhe si t'indajsim Chelsea-t. E ne tashi e kena bo me Sid. Kus flej funit, zgjell spini pari. Me Sid, me Sid, me Sid, me Sid. Qarë, qarë, dhe regull, e largove shumë telefon, e afroj pak. Shumë e qartë, e kuptova, e kuptova, e ka bo me sfirë. Qa kuptova, qa qartë? Qa ti themo të shive? Mirë, zoj, mirë, për lepur, në fund, a kere një arsye pëse telefonuat apo morët që kotë me një gjështon? E komre, Andrito, si nuk e komre. Ha, që qërë, ha. I problem, u temë stak i kërket. Bujro, më thoni, ju të gjaj. Dojsa me apliku për drejtorit të teatrit të operës dhe Hamletit. Operës dhe baletit. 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 Akrepi. A, zonj, T-K-O-B-A-P-N. E mora në që të përfa. Qa është kjori? Teatri kombëtari, operas, baletit dhe ansambli populore. Qytja, po qenë kanë shumëri. Këmë të zonj, ka të sa vite kanë ndryshuar emri, por nuk kanë ndryshuar esenca. Ashe një të gjë, pra të po flasën. E, ashtu po. Pa. Tani, si me ja bo më u bëdritore une. Dritore? A, dritore. Tani, është hapur një konkurs. Madi është tyrë dhe afati aplikimit, lemruan, javën nga luar, po ka kriterët shumë të fort, a zonjë. Qyqja, prap me kripore këtore. Jo, kripore, vëmën, ki mëndin këtu kritere, dhe të ludhe mos e për sëritë se e kuptua. E që janë këto ashtu si të ti? Kene arsim të lartë dhe eksperiencë drejtuve se ju zonjë? Ekspaklenca, kam plotu una, po shkollë nuk kom fare. Shkollë fare? Fare, muaj, Andrito. Ishim zonë duke bo fmi. Eksperiencën ku e keja, po në fushën e bëris fmive? Ja, e kam të fortë të mund. A mërë mëndë. Eksperiencë në shpëndarje dhe menajim të dëndjeve. Shumë vëdhje dje drejtu se më trajote. Nuk, zonjë, nuk besoj se vlenë kjo. Më vjen keqme. Gjede, shiko. Hajde. Nuk i djetë. Dërgoni një formular, në basa ju thrasim në intervist nga ministria. Qa ministriere? Ministria Kulturës i ka të po. Elva Margarita Gjepa. Jo, Elva Margariti, jo, Elva Margarita Gjepa. Se, një? E njofte, përpësiri ku pojton të që i me zaketat Elva. Nene se zhjith vetuna, tani mineri shumë juve. Espreso, o impotentimi preferum. Nuk është bërë akoma, zonjë, kur të bërë dhe mërë një vesh. Dane mërë qaj thullë dhe ditë që të qarë që... Po presidenti tha, burse ka trova të shketa për lapë dhe një... Shpër president, që president, se ishim impotent presidenti? Ama dhe ti thani, po jo, zonja nga trova me terma, të dhe impotentur presidenti, nga që... E, nga trojmi si... Akoma aty e ti, qërë do akoma aty? Pure, këtu jam, unë doja të soja që nga trojmi qik me këto tërmeke... E morëm vesh, ata e morëm, zonj, natë e mirë, frendje, telefonuat, natë e mirë. Jo, se nuk është mirë me folë për kolegët këshurë. A dhe ti tani lëre, mos e s'ka lidhe nga të rohët ajo me termën të themë, mos u mërëm. Jo, se unë betohen, unë nuk kam probleme, aj mund të ketë, unë s'kam... Do bëtë shumë qefi për ty. Pa pra, nuk jam... Kalëm telefonatën tjetër të lutëm, mos e bëj balë tani bisedën. Alo, me mbrëma. E dhe më gjëmë tja. Alo, o bashkin. Jo, me mbrëma, zotri, po flisni me Arditin, jeni direkt në zërin e popullit, Ardit e ekspert. Për shpre bashkin, se për më fletë një të latë, sorry. Alo,
Me kë, me kë, o zotri, me kë po flet? Në telefon fix me këtë tullacin, në celular me kamera me bashkimi, një shëkuntim, ore. Kushe nga këtë atja? Ore, mos ke arruar me marrë në i lartë sot dje? Frita, se u pëm trejt, dolje një mesyze. Alo! O zotri, në me digjo, të lutem, mbyllet celulari me atë me kamera që po flet dhe përqëndrohu telefonin fix, ose mbyll fixin me ne dhe vazhdo me kamera, vetëm bëjt zgjithin gjithë, a bërre qorë, baman, të lutem. O ba qi? Ik, ik, se që nga me bubra këtu latë. E, e, ik, haj. E, e, haj. Ik, haj. Alo! Alo, ha! Ini mirë një vla. Mirë, falimderit, më thuaj. Zotë Androi? Po. Ju përshëndes nga qyteti i bukur i Paradesit. A, brëma, shpesi që komunikojmë, më thoni. Paradesit. Këtë falaj nga Paqi, ore. Të falaj Paqi, më thuaj. Që të themo? Po, për qatë telefonove? Ha! Ta them unë, kam një problem me pronat këtu në Paradis. Pa ha shqyqyre, shqyqyre që doli një problem. Ore, shprejt s'ke, po t'i këna që se kam një problem. Jo, pa shaman mërë zotëri, po kemi aq kohë që s'po zgjidhim probleme, sa më duket vete si kur i marrë ato pare e kotë këtu. Po ju të televizorit kotë, o i meri leka, të asë një punë nuk po bëni. Zotëri, zotëri, Kjutem, nëse ke ndo një rezervë, mund të shprejsh, ose mbyllë telefonin edhe... A, shumë. Që rezerva, zeza, thua brejtinë, nes kemi b***të si thua rezervë. Jo, në të kuptimër, burë më të ashib, më shpjego këtë probleme pronës, a, më thuaj. Hatë. Kam një siperfaqe që toke këtu në Tushemishtu, në re. Tushemisht. Kanë kënës të gjyshit tja? Po. Pastaj jam muar i komunizmi. Po. Pastaj jam muar në prapne. Okej. Po pastaj jam muar në të prapne nga kosha, re, ebe në hotel. Në mora koqë. Po, jeni drituar organeve kompetente? Një nga këto organet që thuaj ti, është kushuri njërit për këtyre që më muar i tokën mua. Au, edhe s'keni bërë të... Po, bëni të rëndësim, s'keni bërë të rëndësim. Ore, dhe gjom ti që të them una. Ky i policisë është djali gjajajt ati që më vodhi tokën, ore. E më zotri, dhjo, përveç fakti kjo është skandaloze. Nuk ka vetëm Pogradec, arrejmë policia më burka, prokurori, policia në Tiran, mund të vishta dironcosh këtu në drejtërinë e policisë. Po jo, bre, jo. Se? Ashtu nuk, ashtu e marrin veshta e vinë me godasin, ore. Ore, e shejti qarë bëhet në Pogradec, po jo. Sa, e shoh, për gjithësësi, dëgjo, nuk duhet të trëmbeni ndaj shkelzve të ligjit. Pastaj, më falë, nësë që të kuptoj. Nëse nuk doni të denonconi, për qa telefonuat, qa duhet zgjidhme? Po thash mos një e më një të furta me nga Tirana ti. Ti japë gjysma dhe tokës unë për të më liruar të pak të në takëzoj një qëqë për vete, ore. Zotri, në një minutë. Më vjen keqë, keni telefonuar vëndin e ka buar. Jo, jo, në vëndin më të sakë të mundë shumë, keni telefonuar, zotri. Mosu shetë sa fare, të bëjë unë ca pytje, edhe zhjithëm këtë muhabet, ti mbaj shërim. Dore... Ah, more ekspres. Ah, ty. Një që e tinë, se për të ishte për këtë tjetin, ky nuk e këton faktu në Shqipëri, ore. Nuk di kë gjbetu. Ah, është. Mirë, zotri, të lutem. Shkeda, mos ndaloj, themë. Mos ndaloj, dhe që ndaloti, mos ndaloti. Në regull, ha. A, shto, lere të shprejt. Po, dakor. Do të shprejt tjetër. Po, shprejt. A, shto. Filojmë, zotri. Filojmë. Më thej që ishte toka në Tushemisht. Mund në pusë të gjogit, ore. Bukur. Sa metra është? 4 orë. Jo, 4 orë, jo. Kup. Po 4 orë, sigurisht, po të. A, është një 30.000 metro 4 orë. Fiksaq. 30.000? Një minutë, sa është koeficienti i ndërtimit aty? Këtu në Tushemishta? Ha, jo, Tushemisht, jo po në Qeparo. Tushemisht, po të më pasu, mos në bëj lotra të shi, se s'kemi ko. Ha. Pa jo, bre, ekspres, nuk bëj lotra unore, jo, po ka malë se ga boj, ndaj të vjetë gjithmonë, nore. Koeficienti i ndërtimit këtu është 2, ore, 2. 2? Po. Shumim, 15.000 metra, bukur. Ti sa do nga kjo? Po unë me gjithme në regull jam, ore. Po e me pakë se gjysma prapi kënashur jam. A, ashtu. Shë gjysma e 15.000-shës, 3.000 metra. Në regull, 2.000 metra do t'jen tuat, blogaria. Sa mu sa? 1.000 i pra. Pa, a më thej 500. Po t'jap 1.000 metra. Po unë në mirja le këtyre o ekspres. Se të pakë të nëndëroj se do vdejsi një dit ata e do e marrë vetë. Alo, baci. Ema, edhe gjove që a tha i shtetit mo. Me kejt se komunistët. Mirë, me kejt se komunistët. Që, e mbylli? Jo, nuk e mbylli, e hapi. Po që i bëm të pazare dhe ti, o buri dhe jo, tani, qëmer është me këto pazare? Po që i pazare më? Tër, 2 orë, o buri. O, ardit, a jemi në krizë, më ardit, të lutem shumë, dhe. Po njerëzit, do punë kjo, nuk shkoj njerëzit që
pa pa asnjë lek, pa asnjë fitim, pa asnjë gjë. Si gjëra këtu më bëhet, është procedurë ligjore. A është procedurë ligjore kjo? Do li ligjore tani. Ai thot kam 30000 metra ti jep 1000 në fund. Po ndonjë është për ligjore 100% po tani. Ligjore 100%. Po, dakor. Ti po grabisje tjetrin transmetim direkt, edhe është ligjore. Ja, shkëlqysh. Ja komunisti. Çke? Po komunisti ella. Po se do punojmë kështu ne çyle për idealet partive? E dëgjoj, e lëm këtë temë se nuk do të merrem, nuk do të tekutem, po s'bëj kështu pazarë transmetim se është skandaloze. Presim telefonat tjetër në studio. Alo, më mbrëma. U shëndet. Plaç. Plaç pat keqen nana. Zonja Liza, shyqyr ja, kjo ndron humorin. Sigurisht nuk mund të mungoni. Më mbrëma, po jeni ftohur? Jam plevitose këtë javë. Au, au, të shkuara, po ku vajtë u plevitose këtë javë? Ka qenë dhe ngrotë gjithë kohë, kohë e mirë, apo kondicioneri, me siguri kondicioneri. Pa jam e skeqe, nona, ku shke lek me nësë kondicionisëm? Që dhe prilët të ajo drilate, ke ultimi që du të kishin fitu, po që do lesu se fetina. Mashtrime më dhe të për i dhe. Zonja Liza, nuk mu duk normale o procedurë mua, blite në gjere, fito u thimë, dhe këshim bërë të gjithë. E, të duk tina, pa më duk mu dhe të. Pa hajtë më i ka pleshtje të gjona. Po që bët, shkuat vetë të liqeni thatë? A mund më ule zoni më sëtë një gjo baba, e në meno që i kom quja shtetit në Amerikaj. Ma, vashta, vashta, që baje, kuptoj, mund të ke dhe i mosh, më tjetë 130-120 vjeqë, për nuk besoj se ka rrjedhur fare që të besoj se e quat në shtetit bëshkuarat. Ja, nuk ka rrjedhur, ja, po ka piku. E që i futam taksi me sa lek që kisha kursy në ona, bom i gjiro gjatë në trafik, a me i zoni i gjumit e dyve. Kërë vitëm i zgjove në i fashinë në Amerikë, e në kërë këzëm e një të gjohë. A ne beson se pleqë më të shkretë? Po, pleqë ta, ndryshë nga ju, gjeni 104 vjeqë, dhe nga pleqë. E gjusë, e gjusë. A në këmërjet, i buna porësin për parë atë akut, e në i thashtë dite këta vërdinat, di sa pleqë. Zdi e në gjithë tënë se këmërjeri. A ku në modë i thashtë nëse më zdinë ata, e të fërë rrëpësh drapë atë, a ne beson e në këtë. A, për nuk e dje që ju flisit anglishtë, interesantë. Që në unë jam të harru shqipën të thua anglisht. Rrëpës drapa në unë mu, e në erdi kamarieri, e në thafë, what you gonna do, e i thashën, shë që ditë të fullë e të Pikachu. Pikachu? Lërë. Po është Pokemon Pikachu. Lërë. Edhe si baroj, si, shumë interesant. Pokemon? Po e fundoj të agjitë që kamarieri nga të rojë për rëfin, i binda këtë të mjë dhe në i thashë, këshu e pinka atë në Amerikë, si lëngë për të kalli. Që që për në jetoj më gjatë të ose baba, më se një mua më derdi gotën, unë bunë në këtë e në pëllëpën në likën. Nuk ishte hitë që fatë o tjerë gjëto. Këtë të tonë i fatë më shumë i lagë qëta e. Më liqeri fatë ka ngellë. Shka ramë një qenë më. A ti uftohët se për fundit. O, plevi ta, sa që në. Të shkuar, zonja Liza, të shkuar, me në keshë. A rrash keshët në, na të që të shkuit, më thonë në kam hongër ditë të një. Dakor, po nuk re një qenë. I ke hongër që. Më thuaj pëse telefonon. Shifta që ti dita. Pa. Pashke lajmet që janë heshtë gjithë të sportejlet e shërbimit. Do hiqen. Nga data 1, pra nga nesër, po data 2, data 3 janë pushim, që që janë nga data 4 do shqipë, të mërkurë. Maj, pa. Qëja, pa pensionet që dhe morim në më? Pensionet? Bank, si gjithë bota, si dhe meni pensionet. Pa që rëthuti ma që në, pëse me do heqen edhe radhët ke pensionet të? Po se të këllën kohën dhe shtina me, ku të bëjnë fashofene me bukoj jemën? Po ju anë ko është të për rrasë të gjata për pensionet, ju me oqë i qeveria, radhët me një legët për pritur. Po në me qenë ko është më qëtë, plesh një hesabi, që të bënë? Një gjatë është, për të certifikatët, lindje vdekje, si të bënë të i herë? Ty t'a gjeju në pamerak. Po qa keme të shkretën edhe ti, o buri dhe jo t'a gjeju në. Po i që për të një mëmër, akur të dhesi t'ja që ke vorri certifikatët. Certifikatët kanë kohë që bëhen online, zonjë, kanë kohë që bëhen. Ku është kjo veni online, se setjere? Si ku është veni? O, pra, me shku me i morë certifikatët! Aj, online do të thot në linjë, në internet, është në internet. Që e thuti më, e në këtër? Po pra, vetëm disa, zonjë, vetëm disa shërbime do të mbeten me kontakt fizik, për shumë noteri. Te noteri duhet shkosh fizikisht vetë që t'edhësh firmën të të shojej. Ere ke martesat. Të tjerat, po, ke martesat. Të tjerat internet, të gjitha, po. Pa kodim, ne më që në përdorim internetin për këta
Mirë që dhe më fut në Facebook për të që uzem në një përve në besave që e vdek shënone. A që fatë mirë... Gjedi, keni shumë i për lehe. Do doj një periud për shtatje, pa tjeder, për të shikë kjo është e vendosur. Nuk thejet mbrapa, për në base një përve në besa që janë aqët një keqen, o, mund në ndimojnë. Pa, ndimojnë. E të mirë që për pjerë për përvjetore. Shumë keqa dita për zotin, shumë keq. Zotin, është e ardhmja, që du thekëm, është e ardhmja. E o mërzita shumë të shumë, që kemi? Ani në me, ku jemi? Për që ti bëj, për që ti bëj unë në këpë të këngë, për të për të drejtë se erë. Që anodhi? E gjitho, Iga i është të kaja baba prap prej krevatit. A o, i shkërë, përse prap bje shpesh? Pa për zotin, që ku i kam voni televizor të Moske Dova, Roma, shë filma me luf, e ne duke se i vje amiku me e fëdmuën e premet, se ka qenë partizan, ne, ashtë me lërë vetë. Më vje keqë, përseve së këtë dëptive, zoja Liza Pnatë e mirë, falem derit është të jarë zekonë. Po qa raca janë këta mërburë që nuk i gje gjo mërburë? Shqiptarë mërburë të raca dhe. Që shqiptarë, shqiptarë nga Japonia, se nuk ka mundësi. Këri batutat, asë me gëtuat, lutë, mos në nërvërpro me hostilitet, me agresivitet, me telefonusit, se nuk ka kuptim, që në të gjyrët? Po jo, mërda, për shaka e bëjmë, mërda, për sytë keqë, që mos e morë mësysh. Po, e pash, e pash, për sytë keqë. Për sytë keqë, dhe. Presim telefonat në radhës në studio, të lutë, mos e shusë, bukale zetë. Alo, me broma, mirë se erdhët në zërin e popullit. Kalispera, qiri e qiri, kalispera. Qëtri, të lutëm, kujdes fjallorin, ora 9 qërek, sa është? Kalispera, file, ti kanis. Ashtë greqisht? Ta e greqisht, greqisht. Ose të gjova ato për para. Se edhe unë e kisha po. Në regu. Ola kala, file, ola kala. Poli oreja. Zotri, mo bet. Nëse dirim dhe i fjallë Shqip, do ishte dhe mirë për gjithë ne. Jo për gjëve, jemi në televizionin publik shqiptare, kuptuan për një Shqip. Po di more malaka, si nuk di, unë jam skiptari. Na Kristi Stavri, quen Stavri dhe. Stavri. Mbrëma zoti Stavri, më thoni qa mund të bëjmë për ju sot. Ju jeni ai programi që zgjidh probleme? Ne. Po edhe ti kështë që lindika më rejtile? Jo, më zëtri, thashmë vjen keqë, nuk flasë greqisht. Po më thejnë ne, po do me. O qire, ore Stavri, o qire, i në kuptimin emisë. Ne, jemi. Emisë i dhjo. Mirë, zëtri Stavri, ju lutëm, nëse doni të vazhdojmë të bisedë, në gjurë Shqipe, ju lutëm, përpichuni, e kuptoj mund tjetë e shumë e vështirë në shumë kohë që jetoni në Greqi, po përpichuni. Në Greqi, kusë të thatë që jam në Greqi e gore? Për ku? Ska në vetë më thot njëri, nga gjuha, e kuptoj, se ti me zi po fletë. Ore, unë jam Albanika 100%, Shqiptari. A, 100%, qarë. Për ku jetoni, përstaj, jetoni në Greqi? Në Shqipria, në Finiki. A, në Finiki, është në Finiki. Mirë, Stavri nga Finiki. Finiki. Më thoni. Dua të flash pak për Butrintin, pra të pelë të arkitekturës antike greke. Romake, romake. Greke re tile? Romake, ose romake. Po grekere ma lakaj, që nga emri but, që do me thënë but ver, që e bëjnë në Grekia, dhe trinti, që e strini trina, që përdoret për tensioni pas i piverën. A dhe shpjegim, hajde. Nga këta e ti do me thënë, e kuptova, dakor, dakor. Nga kush këta? Këta grekët, që gjdo gjohë e lidhin me greqin dhe gjdo gjohë e shpike greqis lasht. Me trini trinti. Ohi, re ma lakaj, ohi. Nuk i ka shpikur të tëra greki. Ja, për shembull malaria nuk e ka shpikur greki. Si e të ajo shpreja që jepi grekit atë që eshe grekit. Ja, ajo shpreja që jepi Cezarit atë që eshe Cezarit. Oqi, oqi. A i varianti kopjuar nga grekit. Mime, a të gjohë. Stavri, e kuptoj, nuk dojë fitoj këtë diskutim në njerë. Qa ka Butrinti, dilin temë? Butrinti eshë një pashuri botërore që nuk ti jepit me koncesion Amerikanit për të bërë hoteleme dhe malaka. Nuk mund të bëhet hyrja me evro, këshu me leka për atë vendin atyja. Të shqecimin të uajt, është i drejt, por në fakt, qeveria në thotë që nuk ka budget për të mbajtur në këmbë, edhe për të mirë mbajtur më sakt, gjithë Butrintin, ndaj e jep të privatit, mos të mbas vlerat, me pra dhe privatit do mund të... Po, këto janë trelere, malaka. Privatit do të bëj birari dhe hotele atyja. Nuk duhet të lejojmë të. Unë jam populli dhe kam këtë kërkes për juve. Ju lutem më zgjidh një halin. E shkari shto. Faktike, që ti themi këti më zëdhjit? Më lere, se e zgjidhi me Stavri. Stavri! Ne, Patrida. Akuse me tora. Do të bëjmë paleka hyrjen për ju skipëtarët patriot, si puna jote. Kurse për turistët e huaj, do të bëjmë leka që të përfitojnë skipëtarët. E ndakci? Po shumë bukër e cile, dashort jam. Bukër, në zgjidhe. E. Që ka por? Jo.
Duhet vetëm të paraqesësh kartën e identitetit kur të hysh brenda në Butrinti. Kupton? Edhe edhe kartë spitali u tanire, pa jo bën 50.000 lekë, more. Do të bësh kartë spitali vetë. Çfarë do them tani? Një sekondë, se kuptova, nuk ke dokument identifikimi shqiptar ti zonë finiq. Po, kire, kam letra greke dhe veosi që të marr pensionin. Pens, sa vjeç je, mor burr? 30, po për grekun 72. Aha, mirë, nuk të ndihmoj dot në këtë pikë, zotri, faleminderit që telefonuat, natë mirë. Po jo më se kisha dhe, jam bëllë e kotë gjënë përse, po të kishim kuptu si funksionion kjo puna e pensioneve greke, dhe se kam 20 vjetë që s'pa e marrë vesh, s'pa e gjej këtë mekanizmin. Pension, për do pension grek për vete të njëtë? Unë për vete, po më si më gatëro dhe, që më gatëro me nejë tjetër muatit? Jo dhe kam për shtetit. Si funksionon kjo puna e pensioneve, se nga që kemi shqiptarë në Maltëzi, në Maqedoni, kupton, i japim pension, bëhen shqiptarët dhe marrin kartët e identitetit, shtohemi ne si numër. Shqiptarë, me këmë nga tronë ti mua, po... Po nëse, për para se të nëzhejmë vërtet, kalim telefonatën e fundit për sot, sepse koha në iku, në fluduroj, të lutem. Mirë mbrëma telefonatës fundit, shpresoj mos jetë një çmendur si bie zakonisht telefonatës fundit. Mirë se erdhët në zërin e popullit. Shpresoj, shpresoj. Shpresoj. Më thua fotuna. A urdhë. Flisni patjetër. E di të ke. Ti jo. Unë jam zotri. Mirë mbrëma. Po po çfarë bën? Po mirë mbrëma, mirë mbrëma të tërëve. Dëgjoj. Sot korça. Mirë, shumë mirë. E di të ke mbaruam këto paskët. Tashi do bëjmë ta pushim. Dëgjoj. Se paska pun. Zotri. Paska. Është paska njëjës. Qartuamo, njëjës, qëtë kjo njëjës? Po më zëdrit, njëherë unë gjallë Krishti, si pas Biblës, shkënjëve të shenjta, edhe pse festohet një datë ndryshme për dy degët e krishterimet, njëherë unë gjallë. E më mjata si dhe më su talë të si, Më po talë dhe më zëdrit, edhe Pashka, edhe Krishtlindja është njëjës, njëjës. Si më si, edhe Krishtlindja t'ja njëjësa? Krishtlindja, jo Krishtlindjet. Njëherë lindi Krishti, njëherë unë gjallë. Ju si thoni ju, përshëmë, kam ditë lindjen, apo kam ditë lindjet? Po ditë lindje më them unë, po unë nuk jam biri Zotit, unë jam biri Safetit, Biri Safetit. Dëgjoj, me që e besimtar, jeni të gjithë biti Zotit, kështu të thonë, shkrimi dhe shenjë. Po ditë ka, më su talë me mua se po ma shkund besimit, dëgjoj no. Ma, va, është tani të po shkund besimit, po nuk ka arsye nga shumës në njës dhe ka lovas, nuk më në ndryshim. Ue, ta, më në mbëta pa fjallë pare, po mjo që lafe to. Dalë, se të ndimoj unë. Pse telefonove, Se mba në mëndë, po do kështë marrë për një qëllim telefon, ke pa programin, ke marrë telefon, apo jo? Po me sigurime, po nuk e mbaj mëndë, si mo, për shastis e fare me këto që më themë. I marrë me rafë si dim ne problemet që janë përgjithsi. Keni ndoj probleme pensionin? Jo. Jo. Me shëndetin? Qarë të larkë, po jo bre për jetën ti me mirë fare. Me shtetin? Shtetin? E? Qarë të bua, unë ka ati probleme shtetin shumë mire, qarë ka. Atere ke problem, ke pak nësime politikë. Politikë. Jo bre, nuk meren fare me këto, Po, me të shmime dhe larta. E ma jo, bre, të ashtë i krizë është në tërbotën të ashtë, si tërbota e dhe neve të ashtë. Po, shmbetet me gjë për të pasur problem. Gjëra ka për të pasur plot për dalë. Shkemi? Da, da, se e gjëjo. E gjëjo, e gjëjo. Problem me pronat. Po jo, bre, ditë këtë qarë, unë kam mundë me të kërësës, jam një farë, ekstra. Ke problem me drejtsin. Ditë ka, kam gura në gjukace unë, dura zhe. Ke problem me emigrimin. E po jo, bre, sa arfoha ta si unë janë sërmet për Amerike ka 10 vjetë, e s'më mirë në Shqipëria, gjoha. Tërë zëtri, më në punë dhe gjetëm, mund të themi me të plot gojë që ju jeni i vetëmi shqiptarë në botë pa probleme. Bravo, Dike, bravo. Bravo, e gjetëm, e gjetëm. Shtetënime. Urime. Ditke, ditke, e kushtua, bre, kam një problem unë me. A, gjimë, për dhe... Gjërme se kishte një... Nuk kemi ka, nuk kemi ka, nuk kishte problem. Nuk kishte problem, dhe... Gjetë, jo, nuk kushe problem. Po, ta zgjidhme se... Jo, ishte ra, nuk kemi ka, vjen kishte, mbaroj kohën dispozicion. Mbaroj kohën dispozicion, falenderoj shumë gjetëm shqiptarën e parë pa probleme në të gjithë botën, kërësi e madhën bëllën dhe programin këtu, zotë ekspertë, faleminderit që ishit i prajshën dhe këtë të shtunë. Po, kishte një problem... Faleminderit, programin shqimi, vendosën kush ka probleme. Ky ishte zëri popullit edhe për këtë javë, qëndroni me ekranin RTS 1HD, ndërkohë programet tonat të tjera. Nëse u sintonizuat tani në fund, ju kujtoj që nesër, ditë në djel, është ritransmitimi i këti programi në orën 19:10. Unë falenderoj edhe ekspertin që ishte në studio me ne, shumë plenësi, falenderoj ju që në ndoqët, dhe bashkë do shihemi të shtunën tjetër. Natën e mirë. E kishte, nuk kishte asë një halë.